Jemi gati të zbulojmë se cilat janë të rejat më të fundit nga portali ynë oranews.tv, aty ku ne informohemi në kohë reale. Për ditën e sotme, këto informacione ne do të na sjellë Lili Saraçi. Lili, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Ariola, mirëmëngjes dhe të gjithë shikuesit e televizionit ora. Sot është dita e fundit e kësaj jave. Për të marrë një dy ditë pushimin të quajmë. E reja më e fundit. Pra sot është dita e fundit. Fakt është e diela dita e fundit. Për ne. Për ne, Ariola. Ta theksojmë, se mos. Ta theksojmë, është dita e fundit për ne, nga e hëna në të premte, dhe marim sa është dy ditë për pushim për të rikthyer sërish ditën e hënë. Po, Angela, ku e ke çuar? Angela kishte pak punë, sepse nga që kishte shumë trafik. Do dalin transmetim. Kishte shumë trafik, thamë mos të avusim sot në transmetim. Pu, dhe t'ja heshim ato, për dalë për vete, ato minutat po, pra. Edhe t'a qojmë direkt për Vox Pop. Të bëjmë shaka Angela, po e kemi çuar për Vox Pop. Gjithmonë kur bie pak shi, Ariola ka trafik në Tiranë. E vërtet. Për të mos rezikuar ato Vox Popet që ne i bëjmë me shumë dëshirë dhe qef. Tham, haj se po eliminojmë shumë bizin. Po, nesër, do thosha të hënën, e kemi Angelën gjithsesi prap. Dhe vetëm pas fakt do të takojmë me Vox Popet, por si fillim le të ndalemi tek të rejat më të fundit. Vetëm se të hënën e kemi në 7 e gjysë Angelën, jo në 8. Me showbiz. Me showbizin. Edhe në 8 e gjysë me Vox Popet. Ndoti e rekord dhe si me lajmet neve në ndërkohë. Si nuk do na nisë është ti me parlamentin 24 orë? Aman, se dham gjithë ditën dje, çfarë do themi? Pashta e në sot. Tam të lexojmë sa gjëra të tjera më të veçanta. Ja për shembull. Parlamenti asgjë s'u mor vesh se çfarë u bë aty. U bë gjithë ajo rrëmuje madhe, emocioni iku dhe më e kaloi lehtëshëm. Ndoti rekord nga çmimi i dioksidit, nga çlirimi i dioksidit të karbonit gjatë vitit 2022. Komunitetet në mbar botën çliruan më shumë dioksid karboni gjatë vitit të 2022 se çdo vit tjetër. Kjo sipas të dhënave që datojnë që nga viti 1900. Kështu të paktën thuhet në një raport të publikuar ditën e njëjtë nga Agjencia Kombëtare për Energjinë. Ndotja është shkaktuar kryesisht nga shtimi i udhëtimeve ajrore pas bllokimeve nga pandemia, ndërsa shumë qytete po përdorin qymyrin si burim energjie me koston më të ulët. Ariola. Ne ndërkohë kemi një temë gjatë javës që do të flasim pikërisht për ndotjen e ajrit që lidhet deri diku edhe me këtë. Se ja the se na e marrin direkt emisionet e tjera. E marrin, mos të duket çudi. Jo fare. Kështu që s'është herë e parë. Ezi me një tjetër lajm, prej ditësh në fakt edhe gati prej dy javësh flitet lart e poshtë për përdorimin e TikTokut dhe neve nuk mund t'i rezistojmë një lajmi për të lexuar në lidhje me përdorimin dhe të gjithë përdoruesit e TikTokut. Dhe ja çfarë thot artikulli në webin Oranews. Ja disa nga vendet që kanë vënë kufizime ndaj rrjetit TikTok, akuza për mbledhjen e të dhënave. Këtë javë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadaja lëshuan urdhra për ndalimin e përdorimit të rrjetit TikTok, një pajisje qeveritare ndërsa janë shtuar në pajisjet qeveritare ndërsa janë shtuar shqetësimet për sigurinë kibernetike dhe privatësinë që paraqet aplikacioni i ndarjes së videove. Rrjeti i TikTokut në pronësi të kompanisë kineze prej kohësh është shprehur se nuk ndan të dhëna me qeverinë kineze dhe se të dhënat e saj nuk ruhen në Kinë. TikTok po ashtu është hedhur poshtë, hedh poshtë akuza se mbledh të dhënat e përdoruesve me shumë se firmat e të tjera të mediave sociale. Vendet të cilat nuk do të përdorin TikTokun janë India, Tajvani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadaja, Bashkimi Evropian dhe Pakistani. Gjithsesi një pjesë administratës me sa di unë, jo gjithë vendi. Për administratën. Shkojmë tek lajmi i radhës, zbulojmë se kush personazh do të jetë në fokus. Ditën e djeshme ka patur një protestë, Ariola, ndalemi tek aktualiteti, jo më kohë të zgjodha dy lajme ndryshe nga lajmet e zakonshme. Ditën e djeshme ka patur nga ora 5 mazdite ose 17, siç e themi në ndryshe, ka patur protesta në lidhje me vrasjen e tre grave dhe personave të tjerë të cilët janë në gjendje të rëndë shëndetësore në spitale nga autori i ditës së mërkurë. Dhe ja çfarë thot, protesta për vrasjen e grave, aktivistja Shqipëria në Mëngjan me një thertore, po na vendosin me shpatulla pas murit.
është ky artikulli në webin Ora News, ku i referohet pikërisht vrasjes së tre grave ditën e mërkurë nga autori i cili me to kishte edhe lidhje me sa duket dashurie, të cilët më pas është refuzuar. Ka qenë kjo protesta dhe sipas aktivistëve dhe të gjithë personave, ka patur edhe persona publik, ditën e djeshme nuk do jetë vetmja protest në lidhje me të drejtat e grave dhe dhunës që atyre ushtrohen her pas here. Dhe sot pritet ketë një protest, apo jo, po kësa herë nga ana opozitës. Nuk ishte e vetmja dhe thonë që do të vazhdojnë protestat. Dhe më bëhet qefi në fakt që ka persona të ndryshëm që protestojnë në lidhje me të drejtat e grave. Sigurisht, duhet thënë që edhe gratë nuk duhet të abuzojnë me të drejtat e tyre, por është një mesazh shumë rëndësishëm që çdo kush duhet të ketë lirinë vet, Ariola. Atëherë ne do të shkojmë edhe tek lajmi i radhës, Lili. Do shkojmë tek lajmi tjetër dhe do të shkojmë pikërisht, lidhur me protestën që sapo folëm, ditën e djeshme është mbajtur në orën 17 në Tiranë, por ndërkohë në qytetin e Fierit ka patur një protestë ndryshe. Nëse në Tiranë mblodhën qindra aktivistë dhe persona të thjeshtë apo figura publike në vendin tonë, në qytetin e Fierit i vetëm ka dalë në protestë 46 vjeçari në Fier të proteston për vrasjen e tre vajzave në Tiranë. Ngjarja e ndodhur ditën e mërkurë në Tiranë ku vran 3 gradë, 3 të tjera u plagosën, kanë shokuar opinionin publik. Një 46 vjeçar në qytetin e Fierit ka vendosur që të protestojë i vetëm ditën e hënte në qytetin e Teja. Ai tha se proteston kundër vrasjes së grave dhe vajzave, ndërsa shtoi se tre vrasjet e ndodhura në Tiranë janë edhe dështim i sistemit. Dhe këtu ka të drejtë shkreti kur thotë është ja është dështim i sistemit, sepse një vrasës i cili është dënuar për vrasje të dalin nga burgu dhe të vrasi tre të tjera dhe duke i thëmë institucioneve për kasa o apo sistemit, shiko se unë s'kam gjë me ju, po më lini të vrasi dhe një tjetër dhe pastaj mbaroj punë, unë nuk di më thënë, është... Bravo dhe zotris që e pas ka ndërmarrë këtë iniciativ për të ngritur zërin, ndërkohë do të kalojmë edhe tek lajmi i fundit për ditën e sotme, ndërkohë kushdo mund të shkoj edhe të hulumtoj apo të lundroj portalin oranews.tv. Po, Lili, ku do të ndalemi? Pra, po më thua që të ndalemi tek lajmi i fundit. Po, nëse ke në një shumë interesant, hajde të thuaj të dy. Do ndalemi tek aksidenti në Greqi, u përfol në fakt që nuk ishte shqiptar në aksidentin e dy trenave, njëri me mallra dhe tjetri me pasagjer, dhe ku dy vagonat e parë të trenit me pasagjer shpërthyen në flak në momentin e përplasjes, por me sa duke ditën e djeshme, ka patur të tjera informacione në lidhje me viktimat. Qytetarët shqiptar, të cilët kanë qenë të pranishëm sipas të afërmëve të tyre dhe një prej tyre është edhe 21 vjeçaria e cila ende nuk dihet se çfarë ka ndodhur me të. Ndërsa numri i viktimave thotë të tragjedisë nga përplasja e trenave në ka shkuar aktualisht në 57, flasim për deri në orët e vona të mbrëmjes, tashmë është konfirmuar se mes personave kanë humbur jetën edhe studentja 21 vjeçare. Studentja quhet Claudia Late, që prej datës së djeshme ishte shpallur mes personave të zhdukur pas përplasjes së trenave në Greqi në 1 mars që ndodhej ajo ndodhej në trenin e pasagjerëve në vagonin e parë. Një tjetër situatë ishte edhe një djalë tjetër i cili komunikimin e fundit e kishte me të ëmën ku kishte thënë që mos më pritet se do vënohet. Megjithatë, ende nuk dihet se ku ka shkuar dhe ku është. Pra familjarët ende nuk kanë të dhënë. Ajo që dim është se deri tani janë 5 shqiptarë të cilët mendohen se kanë ndëruar jetë në këtë aksident. Më vjen keq, Lil, që ta mbyllim këtë rubrik në fakt me një lajm kaq të trisht, por është e vërtetë dhe është një tragjedi që ka marrë vëmendjen e të gjithë mediave, sigurisht dikush kërkon edhe qytetarët e vetë shtetit, po nga ana tjetër të gjithë ata që kanë humbur jetën, në fund fundit janë jetë njerëzish, janë të dashurit e dikujt. Është me të vërtetë një situatë shumë e vështirë, njësoj sikurse një situatë shumë fish, po prapë të vështirë e ka përjetuar edhe Turqia dhe Siria me një numër jashtëzakonisht shumë të lartë të viktimave. Me sa duket, deri diku është zbehur jehona e Turqisë sa i përket tragjedisë ndodhur atje dhe e ka marrë
komplet vëmendjen edhe kjo situata në Greqi. Megjithatë, për të mos e mbyllur me situatën në Greqi, Ariola, dhe një minut, ta mbyllim me një njoftim nga policia e Tiranës në lidhje me protestën që do të zhvilloj opozita ditën e sotme në orën 12. Dhe Drejtoria Vendore e Policisë së Tiranës, me qëllim garantimin e rendit dhe të sigurisë përpara dhe gjatë përfundimit të tubimit që do të zhvillohet pikërisht ditën e sotme, thot, në orën 12, në bulevardin dëshmorët e kombit në Tiranë, do të blokojmë qarkullimin në disa segmente rrugore, si dhe për blokimin e pjeshëm të qarkullimit në disa segmente të tjera rrugore. Kështu, bulevardi dëshmorët e kombit, Sheshi Nën Tereza, rruga Ismail Qemali dhe kryqëzimi rrugës Elbasanit me rrugën Ibrahim Rugova, po ashtu rruga Papa Gjonpali II, bulevardi Jeanne d'Arc dhe bulevardi Bajram Curri, nga kryqëzimi rrugës Elbasanit me rrugën Ibrahim Rugova. Mendohet që të gjitha këto do të jenë të bllokuara, Ariola. Gjithashtu, në këto rrugë do të bllokohet qarkullimi automjeteve nga ora 10 e kësaj date, pra nga ora 10 e ditës së sotme deri në përfundim të tubimit të protestës së opozitës, e cila është paralajmëruar që gati një javë më parë që do të kishte një tubim dhe siç e kanë cilësuar edhe ose siç e ka cilësuar vet kreu i Partisë Demokratike, do të jetë një revolucion. Kujtojmë që ditën e sotme do të jetë edhe gjyqi në lidhje me vulën, se kujt do t'i përkas vula, do t'i apo do japet një vendim nga gjykata e apelit apo nuk do të marret ende një vendim dhe mund të shkojmë në një sërish në një shtyrje të gjyqit. Megjithatë, e rëndësishme është se kujt do t'i mbes vula. Do t'i mbes ish kreu të Partisë Demokratike Bashës, apo vula do t'i kaloj kreut aktual të partisë së saj, zotit Berisha. Betet për tu parë dhe për tu diskutuar, pse jo të hënën mund ta shtrojmë si një temë diskutimi, të shohim se çfarë për masa gjithsesi do të marrë protesta ditës së sotme, por edhe gjyqi që do të zhvillohet për vulën e Partisë Demokratike. Lili, falenderoj dhe të përshëndes. Faleminderit, Ariola. Përshëndetemi me Lili, ndërkohë që vetëm pas pak ne do të kemi një personazh që duket se mori vëmendjen e të gjithëve në momentin që doli në një format televiziv. Po flas për një fëmijë të vogël. Ne përpara disa kohësh kemi patur Karamelen, sikurse e quanin të gjithë, apo Taramelia, siç thoshte ai, dhe në fakt u bë shumë viral, njerëzit kishin kuriozitet shumë të madh. Jam e bindur që po të njëjtën vëmendje do t'i kushtoni edhe personazhit që na vi tani në studio, sepse kam përshtypjen të gjithë kemi kuriozitet ta dim se si duket sot. Deon Gjoni, vetëm pas pak do t'i